Takimi radhës ndërmjet kryeministrit të Kosovës dhe atit të Serbisë pritet që të mbahet pas konsolidimit të institucioneve të reja në Serbi. Siç raporton RTK, Bekim Çollaku, këshilltar politik i kryeministrit Hashim Thaçi, ka thënë se nuk është më me rëndësi për Kosovën se kush është fituesi i zgjedhjeve në Serbi. Sipas tij, pavarësisht përbërjes së re të qeverisë, procesi i dialogut vazhdon të jetë kusht për Serbinë.